Mua si legendari i Hollandës, po, falemderi shumë, i dhe i Manchester United. Neji, ta kanalizojmë temën, sepse emni Eridit po shkakton probleme. Me qatë se po bëni, dhe më thonë, personaj Albin Kurtin. Albin Kurtin si kryeministër, jo si... Jo, ta shumë, ka me dhe me thonë që Albin Kurtin po vjen po qetha të bërberi jam, Mitrovic. Ashtë e vërdet? Po vërdet. Është e vërtetë kjo? Po e vërtetë, po kjo është e vërtetë. Si është e mundur? Po e vërtetë është, po nuk është elementi. Është e vërtetë, po s'është e vërtetë. Po është e vërtetë, po s'është e vërtetë. Është e vërtetë. Se ky që ka lajm, për shembull, gazeta Blitz do ta raportonte vetëm se ai Albin Kurti po qetet se nuk është Albin. Po çfarë vesh kjo që qetet me të vërtetë? Po nuk ka rëndësi, kur fal rëndësi s'ka vesh. Ky është kjo metaforë. Ky është kjo. Kjo është e vërtetë, nuk po rrai, po mendoj. Po Për shembull, pajtohesh me Eridin që thot, është imi temi i kryeministrave të kaluar, edhe planin e brendshëm është dështim komplet. Po po do të thonë që jo të gjitha në komunet, jo të gjitha të vërtetat janë interesante dhe relevante. Po tok, oj dashur. Na bëj lemni të folit tash, prit tani sa dhe e kryt. Po, dhe kjo është rekord. Jo të gjitha të vërtetat janë interesante dhe relevante për publikun e gjatë. Domthon, kur flasim për kryeministrin ose për qeverinë, duhet të flasim për proceset të cilat janë apo nuk janë në interesin e Kosovës. Të shprehim pikpamjet tona për ato, për qëndrimet ose veprimet, se çfarë përbën interes dhe çfarë është kundër interesit. Për shembull, situata në Veri. Desha të marr shembull, unë lexova një intervistë të dhënë për një televizion grek. E ke fjallën për Tovima, po, gazetën greke. Gazetë, ne, se edhe si, më portal. Edhe, aty kishte një pytje, në më hëndë të cilët, kryeministri i është shmangur. Që është në bashkimit kombëtar? Jo, bashkim, atë e tha, jeni për Shqipërinë e Madhe, nuk tha as po, as me jo. Me kushtetut as në di. Po, ta kushtetut nuk e lejon, me sa e dion, tha. Ajo është, nuk është përgjigje. Një kryeministri i një shtetit pavarë dhe sovran, duhet gjithmonë me thonë që... Ja që farë thotë, e kam citatin që t'ja t'ua bëjmë me dhja dhe t'ja vazhdonë. Thotë, Shqiptarët në Kosovë përbëjnë 93%, thotë, ne jemi një kombë për dy shtete. Që këtu nuk pajtohet as Matoshi, as Spajio. Po shumë me një kombë dy shtete, nëse një një shtetë nuk e në sovrone. Gjermantë janë një kombë 16 shtete, Po ato shtete nuk janë sovrane, sovraniteti jon në Berlin. Okay, nuk është Minhenë, nuk është Albini. Duro pak se nuk është Albini për ta kthyer replikën. Kam fituar pushtetin në shkurt të 2021-shit duke premtuar punë dhe drejtësi dhe këto mbeten prioriteti im. Ne kemi marrëdhënie